fokusohemi tek çështjet kryesore të aktualitetit, ku duket se politika në fakt po afron në ditën e nxehtë të paralajmëruar nga Berisha, 6 dhjetori, një ditë proteste dhe ditë tetë e rëndësishme në fakt edhe për qeverinë shqiptare, ku do të mbahet në Tiranë samiti i paralajmëruar dhe tani më janë bërë me dije edhe emrat zyrtar që do të marrin pjesë dhe gjithçka tjetër. Megjithatë, zhvillimi sa i takon ditës sot ka të bëjë me takimin e rëndësishëm të zhvilluar në selinë e Partisë Demokratike mes Metës dhe Berishës. Në këtë çast do të shkojmë në lidhje direkte pikërisht në seli, aty ku na pret edhe kolegu Ardit Hoxha. Ardit, të përshëndes. Çfarë kanë komentuar pas takimit që ka përfunduar përpara pak çastësh Meta dhe Berisha? Në fakt ka qenë një prononcim mjaft i shkurtër i zotit Meta në dalje nga selia e Partisë Demokratike pas takimit që zhvilloi me zotin Berisha, ku i pyetur nga gazetarët për organizimin e protestës së 6 dhjetorit, theksoi ose u shprehi i bindur se protesta do të organizohet dhe do të qytetarët do të mblidhen në pjesën e bulevardit përballë kryeministrisë, pavarësisht vendimit që ka marrë policia dhe të gjitha institucionet lizbatuese për ta vendosur atë pjesë të bulevardit brenda perimetrit të sigurisë, ku nuk do të lejohen tubime apo organizime të ndryshme në datën 6 për shkak të samitit, dhe gjithashtu theksoi se do të jetë një protest paqësore që nuk ka asnjë lloj qëllimi sipas zotit Meta që të sulmoj apo që të jetë kundër samitit apo edhe Bashkimit Evropian, po do të jetë një protest për t'i treguar Europës prezencën e opozitës dhe për të treguar anën tjetër të qeverisë dhe për të ripërsëritur në farë mënyre sulmet dhe akuzat që opozita, Partia Lirisë dhe Partia Demokratike bëjnë prej disa kohësh ndaj kryeministrit Rama. Ky është prononcimi i shkurtër i zotit Meta, por ky takim në fakt i dyti brenda 7 ditëve të fundit që zoti Meta i shoqëruar nga zoti Vasili i zhvillon Partinë Demokratike është vjen në një tjetër kontekst, atë të organizimit të primareve të Partisë Demokratike, të cilat sipas vendimit të kryesisë do të zhvillohen në datën 4 dhjetor. Aty në këtë proces, përveç kandidatëve të Partisë Demokratike, ka edhe emra përfaqësues të Partisë së Lirisë, të cilët janë përfshirë në procesin e primareve dhe mbetet për të parë nëse në 17 bashkitë e tjera ku ende nuk ka një certifikim apo dhe një prezantim zyrtar, vendim zyrtar të kryesisë Partisë Demokratike, do të ketë apo jo antar apo funksionar të Partisë Lirisë, të cilët do të përfshihen në procesin e primare. Pra, Ardit, më shpjegoj diçka. Jo, e kuptova, kuptova logjikën, por të lutem, më shpjegoj diçka. Në takimin që zhvilloi Berisha dhe Meta, ishin vetëm ata të dy së bashku apo kishte eksponentë të tjerë të PD-s? Jo, të pranishëm kanë qenë edhe zoti Petrit Vasili nga Partia Lirisë dhe sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike, zoti Flamur Noka. Ashtu siç ka ndodhur edhe në takimet e mbarshme, në fakt, mes zotit Berisha dhe zotit Meta, janë të pranishëm dhe në një farë mënyrë dy bashkëpunëtorët më të ngushtë që zoti Meta dhe zoti Berisha kanë në partitë të cilat ata i drejtojnë. Është qartë. Të falenderoj shumë Ardit për detajet sa i takon takimit mes Metës dhe Berishës.